Konferenca Rambujesë është një prej ngjarjeve kryesore të rrugëtimit të Kosovës drejt lirisë. Për herë të parë, Kosova ishte e pranishme në një konferencë ndërkombëtare. Me gjasht shkurt filloi punimet konferenca në Rambuje, por shumë zhvillime I paraprin thirrjes së kësaj konference. Demokracia.com ka siguruar një dokument të klasifikuar të datës 4 shkurt të vitit 1999, kur presidenti SBA-s Bill Clinton së bashku me kryeministrin e Britanisë së Madhe Tony Blair zhvilluan një bisedë telefonike dhe diskutuan për përgatitjet e konferencës së Rambujesë. Ajo çfarë bie në sy në përmbajtjen e bisedës së tyre është gëzimi I kryeministrit të Britanisë Tony Blair për përfshirjen e UÇK-së në këtë proces, pasi që vetëm UÇK-n përmend specifikisht. Një pjesë e bisedës është deklasifikuar. Por një pesë mbetet ende pas bardhur për publikun, shkruan demokracia.com. Mendoj se Rubin dhe Madeline bën një punë vërtet mirë dhe ne morëm një plan. Partitë vinë të shtunë, ndeshtë përfshirë dhe UÇK-ja. Kjo është e gjithë e mirë, thekson Tony Blair në bisedën telefonike me presidentin Bill Clinton. Clinton oso kohë ishte pajtuar duke treguar se është dakord me mendimin e Tony Blair. Interesant është fakti se Tony Blair dhe Bill Clinton kishën biseduar edhe në datën qytetor të vitit 1998 për situatën në Kosovë. Në një dokument tjetër të siguruar nga demokracia.com shihet se si Bill Clinton e tregon kryeministrit britanik se kanë filluar të përgatisin kongresin dhe njerëzit për mundësinë e sulmeve ajrore. Gjëja tjetër që doja të përmendja ishte Kosova. Ne filluam të përgatisim kongresin dhe njerëzit për mundësinë e sulmeve ajrore. Ne donim t'i kërkonim NATO-s të autorizonte operacionin të mëkuar në ardhshme, tregon të presidenti amerikan në një bisedë telefonike, të cilën e zhvillonte nga aeroplani presidencial Air Force One më dytëtor të vitit të largët 1998.